ish presidenti Ilir Meta kërkon lirimin në gjykatën e posaçme të apelit. Meta ka ankimuar vendimin e shkallës së parë që i caktoi masën e sigurimit personal në arrest në burg. Ankimi u dorëzua nga avokati i Metës, Genz Gjykutaj. Përfaqësuesi ligjor i ish presidentit pretendon se ka shkelje procedurale duke rënditur dhe arsyet e kësaj kërkese. Nuk ka asnjë lloj kushti, asnjë lloj kriteri, qoftë përgjithshëm, qoftë veçantë për tu vendosur. Zoti Meta ka qenë në dispozicion të hetimit gjithmonë. Nuk ka edhe nga pikpamja e dyshimit arsyeshëm, që i cili duhet bazohet në prova, mund të them pa frikë që ky është një vendim thashë them, i tipit thashë them. Tre çrregull letër porosie kanë me përgjigje negative, që thonë na kanë dhënë ndihmë autoritetet e huaja. Në zbatim të vendimit të gjykatës së posaçme paraqit në SPAK edhe deputetja Monika Kryemadhi dhe ish bashkëshortja Ilir Metës ka bërë ankim për masën e sigurimit detyrim paraqitet të hënën e parë të çdo muaj në orën 12. Kryemadhi thekson se SPAK nuk ka asnjë provë. Kam konstatuar dhe kam evidentuar një sër shkeljesh të ligjore të konsumuara nga organi akuzës. Pa tjetër që këto do të kundështohen me fakte, me provat, me argumentat, që do t'ju vërtetojnë shqiptarve të kundërtën e asaj çfarë shkruhet. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar pretendon se ka dyshime të arsyeshme për të ngritur tre vepra të ndryshme penale, për të cilat pretendon se janë kryer nga Meta dhe Kryemadhi. Ish bashkëshortët akuzon për korrupsion pasiv, pastrim parash dhe fshehje pasurisë. Të hënon në paraqitje në SPAK edhe Ema Çoku, dhe kjo e fundit dyshohet për pastrim parash.